Udhëtosh me tren është një nga mënyrat më të bukura për të shijuar rrugëtimin, edhe përpara se të mbërrish me destinacion. Për këtë arsye janë përzgjedhur 5 trenat më të bukur panoramik të Europës, të njohur për itineraret dhe përvojat unike që ofrojnë. Glacier Express, Zvicër. Glacier Express njihet si treni ekspres më i ngadalshëm në botë. Ai ofron një udhëtim mahnitës nga Zermatt në St. Moritz, që zgjat rreth 8 orë. Falë vagonëve me çati xhami, pasagjerët mund të shijojnë panoramat alpine spektakolare, përfshirë zonat të mbrojtura nga UNESCO si Alpet Jungfrau Aletsch dhe linja Albula e hekurudhës retike. Gjatë udhëtimit kalohen 291 ura dhe 91 tunele mes maleve, luginave dhe pyjeve. Jacobite Steam Train, Skoci. Jacobite Steam Train është i njohur si treni Hogwartsit, për shkak të paraqitjes së tij në filmat e Harry Potter. Ky tren historik lidh Fort William me Mallaig dhe kalon mbi viaduktin e famshëm Glen Finnan, duke ofruar pamje mbresëlënëse të maleve dhe shpateve skoceze. Është një përvojë nostalgjike me lokomotivë me avull që të rikthen në kohë. Flam Railway, Norvegji. Flam Railway është një nga linjat më spektakolare në botë, që lidh Myrdal me Flam. Ajo dallohet për ngjitjen e pjerrët prej 867 metrash dhe për pamjet e mrekullueshme të fjordeve norvegjeze. Një nga ndalesat kryesore është ujvara Kjosfossen, ku pasagjerët mund të admirojnë fuqinë e natyrës nga afër. Bernina Express, Zvicër. Bernina Express ofron një udhëtim të paharrueshëm nga Chur në Poschiavo, përmes zemrës së Alpeve zvicerane. Vagonët panoramik lejojnë pamje të qarta të majave të mbuluara me borë dhe luginave të gjelbra. Treni kalon edhe mbi viaduktin e famshëm Landwasser, një mrekulli inxhinierike. Ambientet e brendshme me dru krijojnë një ndjesi të ngrohtë dhe tradicionale. Caledonian Sleeper, Mbretëria e Bashkuar. Caledonian Sleeper është një tren nate që lidh Londrën me Edinburghun dhe Glasgow. Ai ofron kabina komode që ngjajnë me dhoma hoteli, duke mundësuar një udhëtim të rehatshëm gjatë natës. Pasagjerët zgjohen mes peizazheve të bukura të Skocisë, duke e bërë këtë një mënyrë relaksuese dhe unike për të udhëtuar. Këta trena panoramik përfaqësojnë disa nga përvojat më të bukura të udhëtimit në Europë dhe janë zgjedhja ideale për ata që duan të shijojnë çdo moment të rrugës.